Komuna e Ibalës këtë vit duket se do të bëhet më ikpritja e shumë i peshkvinjve, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe më gjerë nga Europa e shtetet të ndryshme. Një iniciative i peshkvit të dioqezës së Sapës, i zot Luciano Avgostini, synon që ta kthej i balë në një ndër zonat e pritshme, ku zhvillimi do të trokas në të mirë të banorve. I peshkvi Avgostini synon që ndoshta në muajnë qërshor të ftojnë në plajën e begat të i homolog të ti, e kras dhe shumë organizatës, organizata të ndryshme nga të cilat synohet të sigurohen eksperienca investime për t'i dhënë një tjetër hov jetës që ecën nga në komunën e thellë të veriut të vendit. Hirësia e ti, Luciano Avgostini, duket se është i bindur se arthmia do të jetë e begat edhe për malësorët fisnik të kësaj zone, të cilët duhet të ndihmojnë fillimisht për të gjetur mundësive të punësimi. Inisiativa madhështore pritet të ndërmeret në bashkëpunim me kreune e komunës e i balës, gëzim vata, i cili e ka mirë pritur nismën e i peshkvit, i cili sa duket ka fituar për zemërsin e banorve fisnik të kësaj zone, sa në emër të zotit gjdo dit mendon për t'indihmu dënuar Lobimi për të investuar në i balë, por edhe ndërtimi i rrugës, pritet e ta kthej një largi balën dhe një ndër zonat atraktive për zhvillimin e turizmit njësur dhe nga resurset që e karakterizojnë këtë zonë palën pas dhe mikë pritjen e pashoq të banorve të kësaj ane.